Të dashur miq, përshëndetje të gjithëve. Sot do ju tregoj përdorimin e këtyre dy produkteve që janë shampo dhe toniku Recapin për parandalimin e rënies së flokëve. Ky produkt shërben për femra gjithashtu dhe për meshkujt. Si fillim aplikojmë shampon. Një kombinim përbërësish aktiv dermatologjikisht të kontrolluar që pastrojnë lehtë dhe i mbajnë flokët të butë. Përdorimi sistematik në kombinimin me locionin Recapin tonik lufton rënien e flokëve. Parandalon rënien e flokut dhe ripërtërin në zonat që kanë rënie floku. Përdorimi të dyjave bashkë, shampo dhe tonik për një kohë të gjatë jep efektin e dëshiruar. Për më shumë efekt këshillohet me aplikimin e tonikut pas larjes së flokëve mbi flokët e njomë. E masazhojmë me lëvizje rrethore me mollzat e gishtave dhe e lejmë të veprojmë. Këshillohet dy herë në ditë për të pasur flokë të dendur dhe për parandalimin e rënies së flokëve duhet të përdorni këtë produkt. Kur ta provoni do na falenderoni. Për të porositur na shkruani në faqen time lr.nerta.